jemi para një akti të krym. Gjatë veprime, gjatë këtyre viteve, unë kam përcjell profesionalisht këtë gjykatë, në një mënyrë dhe kam ofruar shumë prova, kam depunu prova mbrojtëse, pra bashkëpunoj shumë me ekipin e mbrojtëse, kam depunu edhe personalisht video, prova tjera materiale, me të cilat argumento. Kjo është lajm, nuk e kemi ditë këtë zotëri Bajrami. Mendoj se ta kumë quhe edhe në komunikimin tonë një video e cila është dhënë si pro materiale, tash nuk e di a do të demonstrohet publikisht apo do deponohet si provë. Në fakt kam deponu prova se lufta e ushtrisë shkrimtare të Kosovës ka qenë një luftë shkrimtare, ka qenë nuk bëhet fjalë për kurrë ndërmarrje kriminale, sepse po e shoh nëse studiojmë ushtrinë qërimtare të Kosovës, atëherë ajo në fakt ka qenë një gueril vullnetare, e cila nuk e ka pas prapa shtetin dhe ka vepruar mbi baza patriotike, kryesisht në vise rurale, si një organizatë patriotike që ka luftuar për të mbrojtur popullsinë civile dhe për të mbrojtur nga sulmet serbe. Sepse fiksioni që ka ndërtuar gjykata për një ndërmarrje të përbashkët kriminale vlen për formacionet ushtarake që i formon shteti apo të cilat financohen në mënyrë të organizuar.